Fanoli, do rrëdhullojnë varë bashkë me kadundarë dhe punëtorët, se nuk di ku gjëndet një kadundarë dhe i punëtorë që di besoj bëmblushit. Zoi Patozi, me që e nise me veshjen timet, dhe të rëmi shpegim. Raporti im me veshjen, si regull, për shumë kosh, për qeshet, pastaj diskutohet, pastaj bëhet modë. Nëse do jesh në parlamentin e arshëm, mos u çudit, po ta gjesh vetën një dit në këtë mod. Po puna është kush e hap rrugën. E dyta, për gjithë, veshja ime sot nuk është mungesë respekti. Është mod dhe mesazh. Dhe është mesazh për ata 1 milion njerëz që votuan këtë qeveri, që sot ta kuptojnë se kjo qeveri është krejt tjetër nga ajo që sa u përshkroi deputeti më i mërzitur nga marrëveshja këtu në sallë. Tani, gjëja që më ka bërë më shumë përshtypje, ose më saktë, që më kanë gjallur më shumë neveri, se përshtypje nuk më ka bërë, pasi nuk ka qenë surprizë për mua, ka qenë që mbas marrëveshjes, një lukunie të tërë personazhesh të katundit politik dhe mediatik, u turën për të hedhur baltë me marrëveshjen. Dhe zgjedhën asnjë mënyrë më elegante për ta bërë këtë, se sa për të marrë nga fillimi deri në fund me byrekun, me kekun, me baklavan, me sultjashin, me paqen dhe me gjithë asortimentet e kuzhinës ku të tërhequr nga erërat dhe nga pangopsia e tyre, shumë kush prej tyre hynë. Disa thonë po hynë për të shpëtuar katundarët dhe punëtorët nga zgjedha e këtyre dhe atyre. Disa thonë po hynë për të qënë zëdhënës i të vërtetës. Disa thonë po hynë për të qënë i pavarur në klubet e katundit mediatik. Po çuditërisht gjithë e tregonin qartësisht që e vetmja gjë që i shqetësonte tek marrëveshja ishte që nuk gjenin vendin e tyre në tepsi. Dhe pavarësisht lukut apo romaneve, Bemblushi është një njerëz që ka një lidhje shumë të fortë me tepsinë. Dhe për fat keq vazhdon edhe këtu, persiston si zëdhënës i të gjithë atyre që ndjehen të privuar në pjesën e tyre të tepsisë. Sepse është thënë, është rithënë, dhe në fund është bërë, jo një ndryshim në qeveri për të ndarë tepsi. Ministrat që sot janë votuar këtu, nuk kanë ardhur në qeveri për të përfaqësuar Partinë Demokratike, po për të garantuar Partinë Demokratike dhe opozitën si ministra teknik në mbrojtje të zgjedhjeve. Pra, jo vetëm kaq, po edhe sikur Partia Demokratike mos synte në zgjedhje, kishte dalë një urdhër më parë që tani më do të monitorohet nga zëvendës kryeministja e votuar sot për ndalimin e të gjitha shpenzimeve dhe të gjitha procedurave të reja në të gjithë kohën e fushatës. Faktikisht, edhe pa Partinë Demokratike në zgjedhje, qeveria deri 25 qershor
do të ishte thjesht një administratore e të përditshmes ose asaj që mund ta quajmë rutina e mekanizmit shtetëror. Së dyti, drejtorët blush nuk do të zëvendësojnë drejtorët e mbarshëm as për të bërë emërime, as për të bërë tendera, as për të dhënë koncesione dhe as për të prekur qoftë edhe një pet të byrekut që ti e sheh nga larg dhe sa më larg i ikën, aq më shumë të shtohet oreksi dhe aq më i madh të del helmi që prodhon barku i uritur por i pangopur. Që do të thotë blush që është kuraj shumë e madhe që të fyesh inteligjencën tënde në radhë parë, po edhe të gjithë atyre që pretendon t'i përfaqësosh si pionieri i diçkaje të re që është vetëm në mendjen tënde dhe do të mbetet vetëm në mendjen tënde, si një roman i pashkruar ku personazhi je ti, që të bësh gjithë këtë logore këtu dhe ta mbyllësh me konkluzionin se këtu që nga bërë një bashkim kundër reformës në drejtësi. Sikur të kishte fuqi ky vend, kjo sallë, dhe të kishin fuqi këto parti, por t'ju kundërvën reformës në drejtësi, do i këshin bërë me kohë. Po asë nuk e bënë, asë nuk po e bëjnë, dhe asë nuk e bëjnë do të dhe si kur të duen. Sepse ka dy fuqit tjera, që këto parti këtu në salë, nuk i përballojnë dot. Nga njëra është fuqia e popullit shqiptar, që e do reformën drejtësi me se zbën, dhe nga tjetër është fuqia e partnerëve tanë, Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, që siç e provon dhe kjo seancë, nuk ka asnjë shans që t'i hapin rrugë asnjë lloj forme, presioni apo obstruksioni që pengon reformën drejtësi. Reforma e drejtësi sot fillon të zbatohet pikërisht me zhbllokimin e vettingut. Dhe thuash që vettingu po votohet për ta penguar reformën, është shumë e sforcuar dhe për fat keq është dhe shumë e mirë nga pikpamja e mendjes. Është mirim që vjen nga dembelizmi mendor karakteristike njeriu që kujton se i di të gjitha, që kujton se ja kanë fajin tjerët që nuk është në krye të gjithëve dhe që nuk lë gjë pa thënë kundër të gjithëve, ndërkohë që fajin për gjendjen ku ndodhet e ka thjesht vetë. Dhe po të sjell në vëmendje Po të sjellë në vëmendje që ndër tjera thedhe një nga ato aguritet e tua zakonshme, që këtu the dënohen zgjesit dhe nuk dënohen komisionerët. Nuk dënohen numërusit. Është tipike për ty. Je i paditur për gjërat për cilat flet në këtë foltore, dhe je dembel që nuk ke asnjë vullnet të mësosh. Po mbi gjitha, je dhe shumë hipokrit me njerëzit me cilat flet, sepse ke frikë se po të mësosh, pastaj janë ndryshet nga si që ti do doje të ishin, që të mund të shash gjithë, ti vërsh gjithë, njësoj sikur janë fajtorët për gjendjen tënde, dhe gjendjen tënde të ndash me gjendjen e katundarëve dhe punëtorëve të fanorit. Bërë i pyetje
sa nga socialistët që votuan Partinë Socialiste dhe votojnë prapë. Po them, plus, që da votojnë më shumë se sa në 2013. Mbaj më në të që po them, da votojnë më shumë se sa në 2013. Dhe unë nuk e dija do jeshti prapë këtu, po si pas gjitha gjasa të ti nuk do na mungosh në katundin politikë me dietetik. Dhe jesje pregatitu se këtu më ke mua, me këtë bluzën këtu, kur të hapet parlamenti i ri në këtë pozicion, dhe pasaj nuk e di se kush do votoj dhe kush do votoj në të salë. Po që unë dhe jemë këtu, ti pregatitu që të mos zhvinjesh dhe më kej se ta nga mërveshje. Zonja Tabaku mos u shqetëso, për fatë kej që unë jam kryeministri, dhe për fatë mirë mund të flasë sa herë dua. Për regulorën e parlamentit të shtjetër kush që është përgjegjës. Tani, pse u qova? Ishte për shkallëzim në mjerim ajo që bëri Blushi, si zakonisht kur bën debat me mua, por u qova për një arsye shumë specifike. Së shqipari kë, janë tjerë, që të nesër me mërveshjes, kanë djerë nga varri të vërë dhe 20 janarit. Dhe jo dhe më kaqë, po i kanë rivrarë, si që rivrarë dhe ky këtu, që e mbani më të mirë ju të pak në gjithë, se qa thoshte për 20 janarit. Dhe për të rivrarë, ata dhe familjarët e tyre, me qëllim që të ndezin gjakun e katundarve dhe punëtorve të fanolit si pas dembelit që me katundarën punëtorë lidhje nuk ka, kanë nxjerrë një prononcim të deformuar të gjagjajt Alex Nikës. Unë nuk kam qënë aspak dyshus që mund t'ishte deformim, sepse për vetë emocionin që ka ngjarja për ato familje, mund t'ishte e vërtet. Dhe absolutisht nuk kam bërë asnjë përpjekje, thjesht kam gëlltitur lëndimin, i bindur që koha do t'i tregoj shumë qartë të gjitha ato që gjithë këta organizatorë të kësaj maskarade post-marveshje, të gjithë vetëm për një arsye, për tepsin, thonë sot. Por, një tjetër njeri konkret, njeri u ynë, i përfshirë edhe i emocionalistit gjithë dhe në këtë histori, ka kontaktuar pa dijenin time, me gjagjajnë e Alex Nikës. Dhe u qova këtu për lexuar mesazhin e tij. Të përshëndes pikë, është mirë të bisedojmë sa më shpejt, sepse jam i shokum. I informoj Edin se çka është thënë nuk është shkruar nga ana ime. Kur nuk mendoj se ai na tradhton. Informoje se e kam përgjenshtruar. Ky është njeriu i marë dhe i përdorë dhe i keq përdorë dhe i stërpërdorë këtu nga kush?
nga Ben Blushi. Tani, unë shqiptarve ju them vetëm një gjë. Bëni një provë, kur shikoni ne në televizor, ulni volumin, mos zgjoni ç'a themi, shikoni fytyrën e Ben Blushit, dhe në qoftë se ju duket përfaqësuesi i katundarëve dhe punëtorëve, dhe njeriu që të shpëtoi katundarët dhe punëtorët e Fanolit nga zgjedha e marrëveshjes, atëherë besojini ato që thotë. Është shumë e thjeshtë, është eksperiment që funksionon. Dhe sa për reformën drejtësi, vettingun, dhe të gjitha ato që vinë pas me zbatimin e reformës drejtësi, që do të qojnë për para drejtësis, gjitha ata që kanë logaritë hapur me drejtësin dhe që nuk i mbyllin dot me asnjë marrëveshje, këtë do të tregoj shumë shpejt koha, sepse Shqipëria për fatë mirë nuk është vetëm, Shqipëria për fatë mirë nuk është në dorën e asnjë grushti apo grupi, por është një vend që ka miq dhe partner shumë të rëndësishëm. Por ama një gjë do ndodhi, e sigurt, falë kësaj marrëveshje. Gjëja që nuk i pëlqen Blushit dhe Dembelve si ai, që vinë vërdalë në përkatundin tonë politikë dhe mediatik, thjesht dhe vetëm duke ngatruar dynjan, që këto zgjedhje, falë këtyre ndryshimeve dhe falë pranisë së këtyre ministrave që votuan sot, do ta garantojnë opozitën si asnjëherë më parë që makineria shtetërore nuk do përdoret, nuk do të dalë në turavrap kundër opozitës apo qytetarëve me bilbilin e një ministri, që agjensitë e mëdha nuk do të jenë ushtri elektorale, dhe pas kësaj në 26 qershor do kemi një fitus, do kemi dhe humbës. Dhe nuk ka më mundësi që humbësi të thotë gjitha ato gjëra që janë thënë tradicionalisht këtu mbas çdo zgjedhje. Dhe kjo është një gjë që nuk ka ndodhur në 27 vjet. Por ama, siç nuk ka ndodhur kjo, do ndodhë edhe tjetra më pas, që pas zgjedhjeve që do të jenë të gjithë pranuara, sepse opozita është e garantuar dhe ata njerëz që do vendosen atë opozicione, do të jenë aty për ta garantuar që drejtorët, funksionarët e lartë nuk i marrin njerëzit në rresht për t'i nxjerrë e për t'i çuar te kodia e votimit, e për t'i fotografuar votën e kështu me radhë. Do të ndodhi që qeveria dhe opozita e nesërme do të jenë përsëri qeveri dhe opozitë, por do të jenë bashkë në procesin për të hapur negociata. Kjo është pika më themelore dhe më rëndësishme e kësaj marrëveshje. Dhe kjo marrëveshje ka atë që as Blushi dhe asnjë i soi i tij në katundin politikë dhe mediatik nuk e gëlltit dot. Ka virtytin që një krizë e ktheu në imunësi të re. Dhe nuk u bë thjesht ajo që është bërë gjithmonë 27 vjet kur ka pasur i krizë që hajde t'i fusim një armë edhe t'kalojmë radhën dhe fillojmë nga e para, por është dakordsuar një platformë, jo për bashkëqeverisje nesër, po për të bashkëqeverisur zgjedhjet ku të gjitha palët të jenë garantuara, dhe nesër për të qënë të gjithë njësoj shqiptarë kur flasim me të huajt dhe kur mbrojmë interesin e Shqipërisë, që do Blushi, zdo Blushi, në fund të vitit do hapi negociatat për Bashkimin Evropian. Kurse ty do të dëgjojmë nga klubet e Katundit duke rrjepur pula bashkë me ata shokët e tu që keni vetëm një hall. Ju ka ikur tepësia Blush. Ike nga Partia Socialiste për
tepsin dhe tani mbete pa tepsi. Je njëri i tepsive pavarësisht se këtu tund të spihet e mediokritetit tënd. Që fajin e ka Salihu Blush, e ka pasur, e ka dhe do ta ketë, patjetër.